Tani spektatori jon i dashur do të bëhet protagonist në këtë skenë. Protagonizmi kthehet në skenën e portokallisë nga salla, nga publiku. Dhe me këtë tjetër veç se me? Veç se me Shakespeareanët tan vinë në skenë. I presim. Faleminderit jeni publik i mrekullueshëm. Sot ne dhe disa nga ju do lozim fragment nga një tragjedi e Shakespeare-it. E di këto bëjmë? Kë? Ricardin e tretë. Oh, po. Po dy të tjerët ku shkuan? Kishim pak punë, ikën ashtu. Tashi. Na duhet një Ricard. Po. Kush do vi? Kush do vi? Po. Ka njëri dëshirë? Hajde. Një duar trokitje. Faleminderit. Një duar trokitje. Shumë bukur. Atëre. Si quhesh? Unë Ilir. Ilir. Po. Atëre, ti do jesh Ricardi. Kush je ti? Unë Ricardi më. Shumë bukur, shumë bukur. Mirë, shumë mirë. Interesant. Urdhëro. Atëre, jepi mikrofonin. Atëre. Do bëjmë si fillim do ngrojmë aparatin folës. Po. Koleg tregoj si ta ngroj aparatin folës. Në që dhja lasht, o zdi. Mirë, dakor. Në lasht, zdi që. Dakor. Hajde i tjeme së zdi e vu. Atere, mosu e emocionu. Avash. Pësë da një jemë s'kene. Asho, urdo? Jo, puna, thashtë t'i shokë. A, bëj shumë mirë, i thashtë t'i shokë. Di qofë, thashtë. Le t'i themi një fjallë shpejt që ta marim vesë se sa mirë fletë Ricardi. Koleg, ky që shtrije në këtë varë s'han të barë se s'që go marë, mi po vdisë se zjeti barë. E që që horë barë falë për ne. Si? Një e kështë qenë që, me lopë. Mbaje mikrofonin. Mbaje mikrofonin. Po, nuk ka nevojë të fryshë. Jo, nuk fryshë. Jo, e pas fryshë, dërdaj. E, një minutë, atërë. T'japim një duar trokitje, sepse është emocionuar. Dijon me kujdes të ashtë. Kur flasim bashk, mos ec mrap se po hikim anejim, kupton? Duhet me nejtë tu për para. Tashi. Duhet ta thua shpejt këtë që tha kolegu. Ky që shtrijet në këtë varë, sa në të barë, se si e go marë, mi po vdikë se zjeti barë. Thuaje. E rëndë, a? A, jo, dy vjetë shkollë kam e bërë, se s'kam të e bërë. Masakër. Ku e gjetëm të mirë skarënci. Do në një rol tjetër? Jo. Ti japi një rol tjetër? Do në një rol tjetër që të mos flasësh? Po. Do bësh rolin e njërës prej fantasmave. Shumë bukur, shumë bukur, u zjetë. Atere. Sa seriosisht e ke marrë, burin dhe e. Po. Atere gjemë. Po. Gjemë një Ricard tjetër, kolegë mbaje se hiku, mbaje. Jo, hajde, urdo. Hajde, një duar trokitje për Ricardin. Faleminderit. Hajde dhe ti. Hajde, urdo. Hajde, një duar trokitje dhe për këtë vajzën. Shumë bukur, atere, këtë djali dojtë Ricardi. Po. Ti japim një fjallë shpejt edhe këtë djalit. Po, një theshitës që shetë... Jote. Kë? Jote që parë. Dakor, një theshitës që shetë... Më digjo me kujdes. Një theshitës që shetë thasë, në sheshëri e thasë, shetë qitë më dhe mojë një thesë gata thasë që ti shetë. Urdo. Një theshitës që të shasë, po thishtë... Masakër, ku e gjithëm këta? Mirë, dakor. U gjithëm ty, sa ju, sa dhe me atere, këtë djali, thamë që do bëhet fantazma. Po. Una. Po. Ashtu. Je më mirë kështu, nuk të njohin kështu, nuk të njohin. Ashtu. Ja dhe kjo vajza do jetë fantazma tjetër. Si quhesh? E Jona. Gëzohem, shumë bukur. Urdo. Ja dhe Jona. Shumë bukur. Atere, meni dhe nga një zingjirë, edhe tundeni. E Jona, ku e ke dorën? Shumë bukur. Po, ku e ke dorën? Ku e dorën? Ku? Ashtu, jep jo mikrofonin djalit. Urdëro. Mbaja mikrofonin e Jona. Mbaja afër. Po pra afër ka. Atere, fantazma. Fantazma e Jonës do bëj... Po, bëj një prove, Jona. Falë, e Jona, jemi në teatrë kërë. Po. Ku e ke syrin? Nuk shikoj fare. Duke që janë nga krau tjetër. Te je, ha, shumë bukur. Ha, më shikon e Jona, jemi në teatrë, fantazma tu dojtë a bëjnë. Për një prof? Masakër. Ku vajtja i mihiku? Hajde këtu më shok. E, o shok. Duhet të rishë këtu, mos të vis. Ashtu. Fantazma jote doja bëj...
bëja shumë bukur. Shumë bukur. Atëre, filloni teksti koleg, Ricardi, kurse ti je Oxfordi, je adjutanti Ricardit. Edhe diçka. Duhet të flasë shpejt sepse Ricardi ka shumë frikë. Shpejt. Ashtu, edhe mos haro, Ricardi është sakat, është i poshtër, është po shok, nuk ka rralla. Fito edhe pak. Më fal. Nuk flet fantazma me njerëzit, kupton? Ashtu. Edhe je sakat, duhet rish kështu, ta ngresh një risup kështu, kupton? Po, ashtu. Je i poshtër, je i poshtër. Duhet luash të poshtër, një i poshtër, i poshtër. O i poshtër. Po jo, mbaj këmbën se të duhet të ajo tjetër. Kriminal, ashtu. Ah, kriminal. Masakër, ku e gjetëm këtë? Jo, ku gjetëm ty, se ky është element djali. Ky vjen dialogu. Shpejt, shpejt. Oxford, duhet të çohesh me laureshën nesër. Më mbush një gotë vetë. Zë, të lutem, jemi në teatr, duhet të dëgjojnë ata. Punon, punon. Mbaj e afër, mos e mbaj këtu. Oxford, duhet të çohesh nesër me laureshën. Më mbush një gotë verë, sill pishtarin, shlom kalin. Një kal, një kal. Hap ndrin për një kal. Kam frikë. Ke frikë? Ku ti bin mes të ke frikë ti më shumë? Fantazma. Mjafton, mjafton. Je shumë mirë, je shumë mirë. Masakër, ku e gjetëm këtë? Vazdojmë. Vazdojmë. Im zot! Zabë trombe, kush je ti? Aktori. Oxfordi! Në fshat këndesje për shëndetja gim në shokët unë gritë në polanë për më të sen! Fantasmat, fantasmat! Hajde këtë, hajde! Ka dalë, ka dalë! Mbaj atë fantasmën! Unë po mbaj këtë! A i bën masakra ndër fantasma, kështu që rikëte. Vazdojmë, djallë më kun. Duhet jetë fantasma e friksuar, po. Vazdojmë, me rritëm. Paskëm parë andrat. Jo, paskëm problem. Paskër kam. Oke, paskëm parë andrat të latashme. Kam frikë, sonde ka jem. Sonde këto jem, paskër kam trepër për shumë. Shumë shkëm. Jedet mi uqtar. Dy fjallë. Kam frikë. Ishe i mrekullusëm. O, qëta knaqe, i mrekullusëm. Një duart roketje, po, mund t'ullës. Falemderi, falemderi. Falemderi, falemderi. Vajza, që po prët? Falemderi shumë, shumë falemderi. Një duart roketje dhe për vajzën, falemderi. Ishe shumë dobet, masakër. Kush mërë? Kjo është anë me të aktori. Kë? Shive syrën, shifja. Si e ka? Një duart roketë edhe për këtë djalin. Faleminderit. Ta mund ta mbash, mund ta mbash kujtim. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, masakër. Ku i gjetëm këta? Po. Dy fjalë. Je aktori i madh, je aktori i madh. Faleminderit shumë.